Papo de João, como estás? Papo de João, como estás? Tac, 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 aqui. Skoll lidhe bro, edhe mos më tonë notification se ma mirë mos më tonë notification, më ta qit aty në post. Se unë po kom qef mja u qit njerëzve në post. Do me thonë qëta 2000 veq a i që jam kanë subscribe mja u qit në post. Êshtë okej, se tani ma buajnë hinë në këshyrin. Po po qesë se vesh kesh të e këshyrë vetën apo më bërë mikrofoni. Qka me lu. Hajta këshyrim që të në ultimate team që nga ka qitë dje drafti që nga kontrolu që nga ka qitë të këshyrim Okej, okay, karrier lujna, vesh të vesh të shili që të do senër. Karrier, që është tartim? Hip hop, world hip hop. Po hap okay. Au chuta fjet djema, po shuta. Hip hop shumë po je aktiv bro, kam të bëj moderator shtash, se po je aktiv gjithë. Vesh të bëjnë një draft shpejt. Ti shes, shtu nëjë lojtarë, të bëjnë një draft shpejt edhe pëjhina në karrier mod. Talenti, hello talent. Ose jo, s'po bëja si heq, po këveq pak si më... Të kry një SBC që të të mesu të zilit. Pse bro s'ko notification? Valla man se di, bën e anë aty, se di man. E pas kanë hek o zilin a? E pas kanë hek vallajn. Pse e mare, jem kon të e kryo zilin të e bo? Heo be. Erlind Smiley, what's up Erlind? Sum ka notification heq. Valla bro, s'di çka me bo, nuk po vjen notification. Valla man se di, diçka YouTube am do këtë pas ka problem, se di. Ju për qenë YouTube-ur ma shumë se one, kalzoni. Se që shë di jo në diçka YouTube-a s'ko ka mirë. Vesh pak shtë, Vesh ti dhe një tubë djem të akshyri që shme kryqit SBC ose hadi se pe kry në bashk. Vesh pak, për nëjlë vyn 3 nationalities mi pos, minimum, okej. Okay.
Vesh pak të bëjsh të shpejt të këshyri. Që fajtori po mbjen se e kom po të videon, nëse e krynqit SBC po të bësh një lojtar të mirë. Veç pak ti dhe ishtë të poshtë. A dhe të këshyra më i me ndrush, që farë SBC e me kry. Po duka vesh 4 klube mi pas. Vesh pak ti ishte një YouTube ta këshyre qysh me kry shto. Ti shpejt së një YouTube të këshyre qysh do të me kry qit SBC. Ose a kini ju na i ide? Vesh pak qysh shtiret foot 13 SBC. Veç pak, na vyn me ble qëto. Qështë koja me bëky? Së Cë Hë U Qe qëto. What the fuck, po kështë e ka shtrajt, mëre? Katërmi për Andrea Shirle, what the fuck? No, man. Eq pa kusho tjetër, është Nuri Shahin. Okej. A të këshyrim që apë nga bjën fund. E kena Upo Mekano. Kena që shëkoj emri na i bre. Vesh pak. Horn, a no. Horn, vesh pak, që të portirë dhe të nëblej Horn. Nice, po kështë të i ka lirë. Forsberg, veç pak. El, kjo po kështë e ka lirë. Okay, so Horny Goal, he's only like 800-900 coins anyway. I bought all the police cards, you can bid and snipe for way cheaper. Upa Mekano, veç pak. Mukiele, kush në mërë kjo? Po dhe ka me bleshit Muki. Edhe kjo po kështë e ka lirë. Ho? Pse se blirë i ta mëre?
Moisander, which back need left back, pass cabinet, ma. Oh. Niklas Moisander. Coins for him, 750. SKH. Oof, I am the pass, guys, quick, should I stay, Amrin? SKH I. Shkiri, Shkiri. Klassen. Ket lite art clear kan. Ho, çike do na dol. Mai e shtira. Nimi. Modeste, edhe Andrea Shirley, do me thonë veqe që ta dy lojtarë edhe Okej, okay, Andrea Shirley po kushtet ka pak shtrajt, amo Pe blej Hajde Vesh të këshyrum Qka për fitojnë, a? Ej, falim derit për share, ta ulland Falim derit për share Opa Sorry, elshova pa hiri streamin tem Mi lezu komentet pak qa keni shkru Merë krejt një prej një lige Krejt vë dërbëmenit ko kanë vëvët, okej okay. I think I'm losing my mind Ai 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 kërkoshet. Pa. Na ka qëllu Onana. Heve. Po çfarë mirë veç që qum parët pa lidhje. What the fuck? Pa në një, s'moj me bua petë. Që diam, e kum pas që t'Lukas Moura nuk ka qëllu në pack Qështu free pack, e kum kry një SBC Edhe m'ka qëllu Lukas Moura Tani e pata shi 340.000 Edhe pata bli Ismail Lazar E pata shi Sterlingen Ketë qëta qa pëshini qëtu ketë në pack m'ka qëllu Qështu t'u kry draft atë t'u fitu pack sene Amo që kjo është lejtori maj fur që m'ka qëllu në herë Po menoj maj shtrajti Më banë edhe një, hajtë të këqirëm të bujnë edhe një I think I'm losing my... Hejt, aja vlenë me marë që ta? Aja vlenë me bojë që të... që të SBC për që ta? Që të tarapt? Veç pak player details Këqyre skill moves ati ka 5 yulla Sprint speedin mja qitë një hunter këtina, mja qitë një farë Hunter Chemistry, këti sprint speed i bëhet dhej në lejt Qërë e driblimin e ka shumë të fort, a? Vision i ka 96 Faullat i ka Curve, 99 curve, ej, what the fuck 96 shoot power 94 ball control e bëj këto, e bëj, veç që Ma vo një ushtesh Se du me hi në Weekend League Kartën super e ka Ate bëjnë e qëto April 1st Do me thonë kjo është naj farrene Këtu shkru në bronze player pack Amo garant që lëna i lojtor gold Se këto e kanë qitë për një prill Kishe për rena Vesh pak takshyri? Okej Takshyri që ka për lip qëto
Minimumi 3 liga, minimumi 3 nationalities, klubb minimumi 3. Okej, pra ska lida me bo gold, apo moj me bo dhe bronz um duket. Së po kalzon kur gjë? Okej, nice. Ish pak e bujna qëtu bronz, edhe të këshirën Premier Liga kam shumë. S'kam, qëtu? S'kam. Nuk e di cilës ligë kam mas shumë t'i bronza, se që ta me bo me bronz. Qites besi, edhe të këshirëm që apë nga vjen. Okej. Moj mi marrë qëta tre. Këshyri ku ka mas shumë të lojtarë në cilën ligë. S'pas na bronza heqë ne. What the fuck? Shë ikon, haha, kom hita ikonat bronz. Ha, që e shtu ti marrë qëta. Vesh pak të këshyri, a mui me bo ekipin me bronz. Nuk e di, a mui me bo ekipin me bronz. Dhe zdi qa kena këto. Pe provojna, zbesoj që është najkush i fort, se nashta është një me bronz, pek. Ai zë besoj që ishtë tash. Boni, po të tu një më idioli që të kam shënu në Instagram, veç pak ban. Okej, djem, shkoni që ti bonit. Mi abu follow në Instagram. Ej, nderimi, what's up? Veç pak tash qëm të... Kajt në regullë, veç përna vyjnë kemi stream e pas. Po pak shtirë kemi stream e pas se s'po kam lojtar. S'po kam lojtar bro, veç me më me blinë e lojtar qështu, veç pak. Hina në Brandës. Shkojna në Hollandë. Naj sun mu së bronzë për avin. Okej. Edna kemi së tri kena. Veç për avin i lojtarë që të me qitë edhe ketë në regullësht. Team chemistry. Exactly. A, po duka me pas 33, dhe me thonë... Exact 33 me pas, jo, as ma shumë, as ma pak. Aha, okej. Veç pak qëtu minus 4, 37. Edhe dikon me hek 4 kemistri me mujt me hek dikon. Opa. Edhe 1 kemistri ma pak dhe në pas, edhe 2. No.
-8, -8, -8, -3. Që edhe ne kemi veç ne kemi 3. Vau, çfarë challenge ko ka bro. Ha, çe çe, e kryta. Nice. E kryta, ata këshirum, çka po na vjen. Inshallah s'na vjen bronze pack, se katastrof. A ty po thot që bronze pack kena me fitu, po besoj që është një ren kjo, se për një prill e kanë qitë kitë pack. Bronze koka tyve. What the fuck. Hey, what the fuck, bronze koka për një me. S'koka ren heq. No, a përshet që sështë, yeah, dita, ma mur menja. Okej, okay, nice, i moj, shtar jetor. A me bo halo SBC? A, hajde dhe një SBC të këshirëm të bojno. Oh, I think I'm losing my mind. Uaj, marrëm së qëto për majica, apë me qëllë pek, hajde qëllëm pek. 84 day 91, qëke effort. Foot 14, premium gold pack. Throw back, vish pak, 81 plus, hajde qëta vish pak qyrum që për në vinë. Player, okej, okay, qëke është e letë, nuk është shumë e shtirë. Se dhe s'kam shumë parë e në këtu. Okej, okay, qitë Onanën që e kena fitu. Peqes qitu. Fabinjen peqes. Shmajkel. Toliso. Rulli. Gomis. Ljajic. Veç pak se pas na shumë lojtar gol, do me thonë pi heki do të fort që e këm qitë qëtë për shemëll që të Fabinjën pi heki edhe Onanën pi heki. I marra do jetar tjerë. Muhammed Kodra, hey, what's up Muhammed? Hajde dhe jem 6 veta, rrini qëto po rrina qëto në live sonde, 7 veta online. Ma që si të fulli, diqka edhe atër thë isha jemi fort fif, jemi fort fif, si thë isha jemi fort hop shaman. Edhe tar që ishtë të njejtë, unë jem it's medi, po po e di medi se fatën e njejtë po të mojnë men. Ti heke do litarë qëtu se enë me overall ma të forë të pëmëllimen, bro. Wait, qëta përdu ka me hek, përthojnë. Të bëj send në my club. Veç fakt, qëta o qërto. Veç pak që këj spawnjës. Gjosh, nice. Tet veta. Tet vet ato më këshirë, shë o bo kështë që ka ndodhe. A dhe kretë më bo like edhe më bo share djem. Ha, që, besoj që e kryta që tash.
Ok, kemi stri në vënëm 50. Nice, hajde. 9 veta. Hajde shkojna qëtu të bujna të këshirën qëfar lejtori në karo. A pe qelëm? Aj, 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 kur gjo heq. Oh, Semedo, nice. Se shti keq Semedo, shumë lojtar OP është, shumë i fortë, po shumë pishes, bro. A me bua edhe një SBC? Vetë që SBC ja po bujna. E kësha bujt qëta, petë. 84 dhe 91 upgrade, po se di sa ja vlenë se s'kom pare, veç ka tërmi i këm. Veç pak, gold, foot champions. Ja, djem, s'kam pare me bu SBC, jo. Bën e mesi ku sa i shtrejtë që aj mesi me bu, o. Bëhem i lojtor të kuq. Nuk këm, veç 4 i këm, am duke të vynë 5. Se e kësha bëhem i lojtor të kuq, po. Qëto majica për më pëlqenë. Shumë majica të forta, ha? Kështë e fasat të forta. I think I'm losing my mind. Hadë qëto të këshirëm. Tre nationalities maksimum. Po do ka... 10 klube me kon koka e shtirë man chemistry po duka me pos 85 po duka gjysën letarë me pos një ligës jo gjysën po ketë letarë me kon të një ligës të këshyri sa letarë i kam shtu serie o veç pak veç pak këto se shes do me thonë 1 2 3 4 5 6 7 Veç pak, hajde, a përvujna qëto me bu. Një. Dy. Tre. Veç pak tash. Se po thot, maksimum po thot prej një ligës, me kon tre vetë, do me thonë qëto e gjenësëm një. Qëto dy. Qëto tre. Okej, qëta tre është okej. Të këshyrëm do mbroj sa qëtu Pena i ligës tjetër Bundesliga kam litor Të liso veç No Edhe këtu kam litor në sponjë është pak Një Dë Edhe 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 Tre Një Dë Tre Ose që kom nëjë mbrojt me flamur të spawn njës bre No, s'pasna Qyrom në Hollanda kom lejtar Gold? No Kumi me post, përveç në Angli, në Angli kom ketë lejtart Kretë Angleza i kom Veç pak Oh, shit, që ka bëna Një Dë Edhe Tre Ose mbrojt, s'po mvi mbrojt, apo s'po kam
Yep. Nah, bro. Tre flamura për do kam i post, me thonë, po veç pak t'ja njësë edhe njerë për fillimit. Të shkoj, ti marrë një tre spanjall një herë. Qyri në Argentinë, a kam lejtor të Argentinë, se që. Një, dë, tre. Okej, okay, nice, qëta tre mu i mi mojtë. Brazilit. Një, dë, tre. Okej, okay, dhe Brazilit, po mu isha me bua. Një, dë, tre. Qyrit Anglis. Një, dy, tre. Edhe një tre spanjol ti marrë. Një, dy, tri. Hadet më nëmë me bu, veç pak. So, po hina qëtu një, qëtu dy, qëtu tre. Ta është hina qëtu një, qëtu dy, qëtu nalt tre. Shkojna që kë brazilian veç pak, qështu, një, dy, tre, no, s'po bëjka, qështu, veç pak, shtirë ko ka me bu, bre, shtirë ko ka qëkja, s'më për bëj, e haroj Rashfordin, jo Rashfordin se heki, Rashfordin se heki, po ko ka, veç për tre shtetëve të të me kone, di jo man, që jem të provu për tre shtetëve, të me thonë Brazilian, Anglez, edhe Spanjol, amo, Premier Ligës, amo duhet me konë veçtëri, kështu që thonë për heki krejtë. A me hek, Willianin me hek. Qa kështu ketë okej është, veç që... Qka na vy neve shtu, veç pak... Okej, okay, që kësë është keq. Chemistry, shumë po do të në post. Chemistry në 85. Shumë e zashme, man. Shumë e zashme. Amo edhe reward si është i mirë për që ata. E marrë një premium gold pack, është shumë i fort, man. Amo shumë e shtirë. Katastrofe e shtirë, ikë, ikë po dalë për kësoj. Qka me lutash? Këqyri sa piki kam qëtu bre se s'po luj kur, gjithë po du mu kualifiku për Weekend League. A më s'po luj kur, ku shumë piki më vinë. Se po pritoj me lu me ekip temin se kam qa është mirë bro. Se kam heshtë mirë se. Unë kanë thonë do që kjo Jamie Vardy ma i furte që kjo Aubameyangi. Edhe pse Aubameyangi ka 94 pace, 85 shooting, më kanë thonë që kjo është më i fortë. Arnisi po thot please hin career mode. Hajde hina career mode për Arnisin, mas i hini i ri. Mas i pesho për herë të parë që të në live stream. Rilindi po thot mbrojtjen spanjolle me sfushën angleze edhe sulmin brazilian. Po se ki keq po. A të e kry masa nej. Tenguena që ta nisen që po thot.
hina në karrierë, a veçesur një karrierë. A vazhdojnë aqit karrierën me Milanën që e kom lënë gjyst? Me letosh Gjermënisa dhe të Argentines. Në ashtë ta kushtën shtrajt, man, se veç 4.000 i këm, se e kisha kry, po... Në ashtë ta kushtën shtrajt, hadit për vazhdojnë aqit me Milanën. Arnesën ty të kom gu gjithë. Ti, Rilind. I think I'm losing my mind. Florent Muslia, kështu në Florentin. Qërë në vend 2 në Milano Grandolia. 38 loj në atë 5 pik, 5 pik ma pak të Juventusi, 100 pik ka po. Diçka e gjithë maherët YouTube-ën 9 vetëm hinë në mungqyrë, diçka ekstrem, diçka ekstreme, a, s'ka ndodhë kjo moti. E ke blejë muslijen, po. I think I'm losing my mind. Ma herët këtë 9 veta, po zakonisht ishtu po hinë, amo nuk po shkryin, veç po hinë po këqyrin. Edhe po dollin. Që t'jem far ekipi, këna po me Milana, na shumë ekipi mirë. Sulmus, Malen edhe Leao, 85 Leao. Gnabry, Vinicius, Florent Muslia. Edhe... Ikone që të është, ko ka lëndu. Që kjo Avari shumë i fort, a. Kjo në Lejana ziko lëndë është. Edhe që kjo Palacios shumë i fort. E pas ka fitu Liverpooli, po. E kum qitë vedjen, po se pas këtë këshirë, a përshe. A përshe që fjo në zohë, Tom Wright. Se e kom qitë në video, pëse pas këtë këshirë asë njoni. Së po dini kur gjo heqë, ka ne kom lija, ka ne kom shita. Kjore Leo, 27 gola ka dhona. 2 gola ma pak të 2 bala. Që kjo menagjerit, nota e menagjerit 6-9 për mërin. Nuk e dip se s'për më rritet. Nërsa që s'pishti lojtar në loj, që pja bëj lojve skip. Se më doket për më të rrit që aja not, dohet me lu loj. O nas një loj s'pe loj. Ta është hina në transferat, jem edhe... Ke post kohët e shumë busy.
kimin ju na luaj. Po, është tash live stream e luaj na një. Na luaj që keni shefi me po a luaj. A e ki survival e vuhu nga mën me luqe të luqe, se kam. Halo, pas ka hejt tira që pa bujnë dislike-a. A lujmë që sërni pëjtë gjosh, nuk lujtë që sërni pëjtë gjosh të manë. Hekën e dilikën. Kën me hek? Dilikën. Kën me hek mëre që apo thët? Se kështu lizusht të dokumente, rruva me lukrejt. A ki me bu një video me ndërimi FIFA. Po ndërimi slun ma YouTube. Ka me bu një video me brudën në Warzone. Hekën e dilikën. Qëta sa arnisin s'pe kuptaj që ka dosh me shkru? Pikëm kam jetë, mi të të lidhu. A, dislike-in, aha. O bro, ma herë që hinë në në veta, garant ka hinë i farë hejteri, ma ka po dislike-a, ma së problem. Mës t'ja rritë të menë, se tash. Tash aj garant i ka një 2-3 account, ose 4 account, adhe hinë me 4 account, adhe vetë ma po dislike. I think I'm losing my mind. Dia mi ka du me ble Haaland ose Kylian Mbappe. A me ble Haalandin a Mbappe. Jo bë kjo shumë shtrajta këto s'kom para. Duhet me shita dhe shpin për me ble këto. Haalandi o ma i lirë, hadë shkojnë atë i lipëm Haalandin. A dëmë t'i bu në like. Po mi o bro, po ta nina. Ku është Haalandi shtu? Hajde, atë lipëm. E lipëm, e lipëm. Salat milion, hajde sholas, pëthojnë. Huh, nice. Huh, nice. Qe bro, hapeshe salat e blejnë a Haalandin? Që që kem duke që jetë e feta ja joga.
Bro janë, nuk e di sa është I fort bro janë fif. Apo ai Chelsea, ai shqiptari Chelsea-t. Follow në Insta për në Epic Gaming, nga në Rilindin, apo shë Rilindin sa I me shumë. Du me mush ekipin shqiptar, du me blek kumëllën qëtash. Du me blek Zenilin. Ja, s'pi blek asnjë heq. Heq asnjë s'pi blek. Blet Rashid se na beso një mytu e lyp s'po ma shesin. Ansu Fati, ne dhe këto e kom lyp, as to s'po ma shesin, e normal këta. Hudoj, që kjo është në pëlqen? Që kjo ka koronavirusin? Kështu njetë Raoli e ka koronavirusin. Daniel James, hudoj, Daniel James, hudoj. Timo Werner, oh my god. Shumë I fort, ha? Sa ko specin mëre kjo? No. Sa shpejt për bishë e pishman, për shka mira pishman? E marrëm qëto, Mason Mount. E lojna që aty. Na shta në vynë. E të shti në halon dhe në loj, menjar. O, këqër në ekipin, këqër. Leroy Sané, e kena morë papore. A, va, kërë e kena morë tjetër. Shkodran Mustafi, në apapapapapapapap. O, e kena morë edhe qito papore, qito Alex Telles, men. Që flërënët më slija, 73. Halloj, vinë më rritë këtina me lu për ekip. Jo, diçka YouTube, anime ka problem YouTube, nuk e di pse. A e shesëm gnabrin, më bojnë ato paret mira. Pse Mustafi që ka të vyti, valoj veç atë pa pare, kur të mblenduhet na imbrojt, pse mos më shti Mustafin. O nëse më hejter mos më morë, mja bu dislike Mustafit. Rilindi po, Rilindi u konë të më këshyrë, edhe do tjerë. Andre Silva, 21 milion. Edhe pak më shumë, jep një pare për da. Tash më se e kena marrë, Sani, jem ka du me shitë Gnabrin. Gnabri, add to transfer list. Ej, super ekipa. Qure Leo e ka overallin 86. Hallondi 84 më bëhet më I fortë. Vinicius e ka 88, Leroy Sané e ka 89. Gnabrin peshesëm, këto se njihe. Qky ikone 85. Palacio 83. Awori 86. Nice është, ha? 86 këtë tjetëri. Caldara 83, Romagnoli 87, Kimpembe 85, Hernandez 84, 85, Donnarumma 90. Blenardi, hey, what's up? Përshëndetje Blenard. Ko tërë tërë, ku s'ko kështë që në nëllë eqë. Jo bro, mësini, se së problem për lojka, mu s'mani për lojka men, veqeni qështu më në këqyrë, se së problem a vëni lojka, dislike. A e blina qëto, Mason Mount, e ko të të travë, rollin a mu bëhët shumë I mirë kë, së është I ri. Oh fa.
Gnabry, 4.5 miliona. Werner, Timo Werner, qëtar shka me bli Wernerin. Vesh të shesë fito. A din qysh? Për shesë Leon që e kam. Dhe me thonë për shesë një dysuin mu që i kam edhe për blina Timo Werner. E blejtëm qëto, Mason Mount, Barcelona për në lypë Gnabrin, hajde, hajde Barcelona, edhe ty po të arritëm pak shmimin, se 48 milion pak është. Andre Silva, hajde Andre Silva, kalli është mirë, qao. Që qëtash për ma qëtë që vesh një vetë të të më këshirë. Këtu të komentu jeni 4-5 vetë, a këtu vesh një vetë për ma qëtë. A bro, ka problem nëse në YouTube, garantë. TB Gaming, ejo Barcelona, edhe a pjashesëm Gnabrin? No, pjashesëm Napoli, që i ka lyp 51 milion Napoli, Barcelona 46. Do me thonë pjashesëm Napoli, se ma shumë pare. Somebody come get her. Qere, 2-0 ngërk. Qfar ekipit dëpte ka, ma dëpë se temin e ka dhe umujti. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Veç pak, Mustafi, Douglas Luiz qëtu, Mustafi qëtu, Florent Muslija qëtu. Okej, Gnabrin e kena shi, do me thonë, Gnabrin nuk është më këtu. Okej, ekipa së është e keqa. Veç që tash e kësha shqit që t'lea, unë e kësha shqit edhe e kësha blit Timo Werner. Veç të qesë shqit e shpejt. Shqit i tre... O bro, së ne blej Mbappen se këqyre veç pak. Pret, këqy t'kallzojnë e ty. Këqy sa pak rezerva kena. Me po mi shqit 2-3 lojtarë, u falimentojnë ekipa. Mbappeja shumë i shtrejt është, mi shqit 2-3 lojtarë se avlin. Se është shumë i shtrejte. Ku me qaj TB Gaming, veç shkrujti edhe mos po shkrujnë. Gnabri u shit, veç t'i shuju sa pare i kena. I kena 72 milion. Bro, na vyn hala ma shumë për Timo Werner. Ndëri 110 milion na vyn. Veç pak. Okej. Vesh ka imi a lidzu emrin. Ja bi qëto është, pa nuk shkrujnë, ashtë të s'ka qef me shkrujt. 72 milion, 72 milion, vesh pak, sulmus kena, i kena 3 sulmus, 3 qender sulmus i kem, nice. E kem Leon, Hollandin, edhe qëto Malen. Me sfushur kena sa dush, Ikone, Auar, Palacio dhe Mason Mount. I kena 2 left beka, Hernandez edhe Teles. I kena 3 center beka, Romagnoli, Kimpembe, Caldara, nice.
Right back, veç që vi bisakën e kena right back. Dy për tjera, okej. Veç një right back e kena. Kështu që na vi me bledhe një right back. Tottenham boy po thot Leon Bailey. Leon Bailey është tri fort, po nuk unë vynë, kështu që më vje kesh Tottenham boy. Ha e marëm shto, që të Serge Aurier, si me konë si rezervë, diçka. Në... Se nuk na vynë një right back i mirë, na vynë një right back që shto diçka që sështë i mirë. Kai Havertz, oh my god, sa i fort. Sabitzer, Kylian Mbappe, Kylie Walker, Thiago, Felipe Anderson, Rafael Varane, Laxalt, Soler, Smalling. Aurier, po thot Joni. O, sa din qka, mujna me bleje ato që e kena pos ma herët Milano, sa me lon rezervës aty. Shuka e minaj, Calabria. O, që kjo është i fort, veç pak. Mos ga bof, shto që kjo. Jes, o kjo, hikë mërti. He, që është kjo, Max Aron është super mbrojtës në FIFA po menoj, se kështu për një menë kërë këmë këshirë të lukur amo shumë i fort bëhet, 99 i bëhet sprinti Emerson, okej, okay, Emerson është i mirë një dhe se 2 vjetë dhe bro, këna lip shumë pare këj farmuti. Somebody come get her. Veç pak si do shta me lypshat mbrojtjen e Milanës që e kom pas ma herët. Sa me lon rezervë që ati. Që ishto Tally it overall i bolle ko. Sa me net rezervë që ati. Veç pak. Do shta me lypshat 4 dhe lypëm njerë qëto. Që 16 milion edhe i lirë s'ka ka shumë i shtrejt. Se për këtë emersoni nga atë në lipin shumë pare. Sa me adhon këti? Pja adhon 10 deri 4, jo, 20 deri 40. Ky nuk përshitet. E bina marrash kumblën. Ricardo Pereira, oh Ricardo Pereira. Spedi që këtë të nëmbuja është shqiptora është i ashtit. Nëzës të 7 vjetë Ricardo Pereira, ta të gjashtë overall, no men. Hajde kumblën e blina. Sa pare mi adhon kumlës, pi adho ja 30 milion, hajë që ma si e shqiptar. Manchester United është kanalyp Vinicius Junior 130 milion. What the fuck? 130 milion, bro. What? Ja, më s'peshes. Pja bëj halo ma shtrejt. Qika që pja bëj? 144 milion që dojnë e bli. Jo, bro, se këto halo ma shtrejt e shes. Sezonin tjetër halo ma shtrejt e shes to. Somebody come get her.
Ben Chilwell. Oh, Chilwellin e kom pas, po e kom shit. Arons. Arons është i mirë, Allah. Pi blena dytë edhe Aronsin edhe Kumlën. Dhët milion. Ajë që mirë është. Leon Bailey, no man. Të të nëmboj, sështë shipe, zbesoj që e shipe kë. Jo, të të nëmboj. I don't need Leon Bailey, man. English. Oh, Kumla, s'po na vjen Kumla, men. Mi English, po thot Tottenham boy. Max Aarons, okay, Max Aarons vjen, e blejna. Nishin 96 milion bro, po bro, nishin 96 milion për na lupin. Nish 200 milion për what the fuck. Kusa shumë pare bro. Damn, 200 milion. Hatë për hekum. What the fuck. Alright, now I'm gonna buy Sancho. Play Mbappe. Ope, man. Somebody come get her. Kështë më lejë Mbappen. Për më lejë Mbappen, du të më bërë shërë krejtë. Bro, 200 milion e këna shqit. Po bëjë jo në tranu me këtë parë Mbappe. Wait, wait, se e kom një ide, wait. Timo Werner, man. Timo Werner është më i fortë. Tolisso, no, I don't need Tolisso. Raheem Sterling. Oh bro, Mbappé as na vu, no man. Edhe jam i favorit është Timo Werner. Shumë i shtrajt be bro. Shumë i shtrajt be man. No, no, se blej këto, no, qëfarti. Hung Minson, Dani Olmo. No, am po shkoj me blej këto. Sancho, Sancho.
son ka shpejtësi edhe finishing. Bro, edhe kjo është shumë i fort, a. Një dëshirë sa përsen. O man, edhe shtë tipot nga i përshuj. Veç pak, se më pëlqen edhe kjo. Që kjo i rallit, shuko emri, Rodrigo. A, kjo është i mira. 84, kjo bëhet halo ma i fort, qëta për blej. A, kjo dej në alet bëhet i fort. Edhe kushton lirë, ta ne shesëm që shtu shtrejt, si Vinicius. Tonali. Alessandro Tonali është shumë i fort. Ansu Fati. A di çka? Pe blej Rodrigon. Pe blej Ansu Fatin. Pe blej që Tonalin 200 miliona bro, mujna me blej që ka dojna Zhegroven. Drillon Kadiri, hello. Xavi Simons nuk është në FIFA, s'besoj. Tolisa, jo. Qëta kësha blej? Jonathan Tah. Zhegrovën blej, aman, hajde për blej nga Zhegrovën. Sa pare me adhon këti, 10 dhe 20 milion, po dhe ka. Jum ka du qita që të mbrojësin Konate. E, 200 milion, që shtu të ne buhë? Hazard, no, Hazard is too old, man. I don't wanna buy a old player, no? Hazard's brother, no, man, no. Uaj, mojtëm Juventusin! Pizarro! E zë atë fa pjakushi hajgari të bua. Ha, Zhegrova, erdë Zhegrova. Mdo këtë parin për blina Zhegroven. Kjo ljubë shumë pare kjo se dhëtë me qitë fatë me kjerën kjo. Kjo muti. Rallis për mashet Rodrigon. Pilip 82 milion për Rodrigon. Tanganga. Kusha mare kjo Tanganga? Who is Tanganga, men? Ansu Fati. O të të nëhem, ju është të të nëhemit. Vish pak. Shk
Going out this fucker. Pak shiron shkapën avion o bro, mos blena litor pa lidhje. Na vyni që të lun sane. Na vyni në right wing na vyni. Yusuf Fatal. Right wing. Hey gore bro, është grohën me mojt right wing. No, oh no, e prej ka X. Oh my god, një javë real jashtë kontrollën. Po se pranon të është sigurt. Right wing, right wing. I don't understand anything. Right wing, man. Find me a right wing. Amo po dekalitor shumë, a. Tottenham boys, subscribe to my channel, man. E lipëm Rodrigo na pet. Zhe gruva erdhe, bravo, huhu. Kena marrë best one. Oh, Mbappe, e ka pranu, 148 milion. Douglas Costa është i vjetër. Ja bro, ja, ik, qëfar Kylian Mbappe, 148 milion bro. Sa e pat overall gje grova, 72. 72 dhe që ato shumë e ko. Pahiri ja kanë qitë 72. Bergwaj, oh, Bergwaj. Bravo Ben Dret. Top 5 overall. Somebody gon' get her, she's dancing like a sheep. Prejtë jem ka du me lip pa pet këto, qërë bët e mënin. Qitë Rodrigo na pet. Vis të isat... Jo, mirë jenë drejtë, mirë. Bergwaj është i mirë. Mirë të pas ka ronë menë. David Neres. Nuk është i mirë David Neresi. Shumë i mirë, nuk është. Spo në shesin. Së përna shesin, bro. Bergvinin. E të të nëhemet. 5-0. 3 gola, Haaland.
O jem ka du me bli Rodrigo në Realit edhe pa e bleq ato Senali hesh live streamin. Si ta bleq ato. Ha, qa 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 i pari. Qire 20 vjet 84. A me bli këto. Ky shtrejt. Sën që. Qëta qëta. E shi e blina që shtu lirë. E blina lirë që shtu edhe. Ho, veç pak, cancel. Sa po kështen me pagu. O, qyre, para me në, me blik shtu, po më thujnë ma shumë se 8 milion. A release clause e pas ka 49 milion. Do me thonë, ma lirë me blik, what the fuck. Qe, bro. Qe, bro, e blina Rodrigon. Ti që përë, kraj, ti që përë. Mahrez, o bro, Mahrez e është mëtës me gjyshin tem, hajgore. Qe, e mbletëm, e mbletëm. Rodrigo. Qe bro, perfect ekip. Mina Mino. Si kresha për tjerë. Kena bo shumë lejtarë, djemë. Qitë Willianin e kësha shqitë. Nja. E që pak, sa me sushori kena qëtu? Qëtu kena veç Mason Mount. Okej, okay, kena trem mbrojca, që trem mbrojca nuk na vynë. E qesëm qëtu, qitë palacio. Do me thonë, e kësha shqitë qëto nja. A kena mbrojc tjetë e qëtu? Veç right back, a pas kom, no. E kësha shqitë qëto, qitë Douglas Luiz e nja, edhe qëto dë, qëta dë i kësha shqitë. Ok. Nice. Teles, Sane, Awar, Ikone, Rodrigo, Haaland. Nice. 7-8 se nuk e kum shtin loj kor. Veç pak ta shqito, ekipin e dyt e bojna ishtina kede lojtar qështu që s'luin kor. Dhe thonë që to Eshtina që të kaldarën. Se tani për më thojnë, për më qojnë mesajra pëse s'përna shtin loj, pëse s'përna shtin loj. Dhe tani vish për ju bjen Mason Mount për shemull hin. Sanin zbën pa eshtin loj se maj furtin e kip. Edhe anë su fatin e kësha shti. Dikon, për ku me shti? Veç me shti event muslijës. Ha, që muslijën veç e kena blejt që aty mi a bo qefin. Qy me interin. Ate luj lojen me interin, ate bëj skip. Skip, skip, skip. Ty vet apo thojnë me bo skip. O, me ekip dyt jom të lujt. No, ka dal. E kom shti ekipin e dyt pa hiri. E dike, Endi Makolli po thot skip, Rilindi skip, Edik po thot luj, Endrit Feza po thot skip. Ka dal, ti numraj mas pare. Kush po thot me lu? Një, dy vet apo thojnë me lu? Një, dy, 3, 4, po thujnë nësë me lu. Kështu që pe bujna skip. A se ta është lujnë aloj, se jena Champions League. I lujnë aloj të Champions League e skret. Një me një, what the fuck. Në Ali, në Ngolan. Kështu që falejtor ko, a? Që, dita fundit e transfera. Qyre Vinicius, bro. 200 milion e këna shita.
Artur nishin e shtot. Oh, kanë se kena ble ato De Jongin e Barcelonës. Veç pak se pa e ble se lo. E shesën që t'ikone, veç pak, t'i qëtu në ekip. Që t'ikone, e pëse shumë i fort, 99 e kosë print speedin. Ha, jeve se për moj. A me ble... A me shi t'ikone me ble De Jongin. Somebody can get her. Ju veta diçka, a me shqit qita ikone me ble De Jong. Veç po ju. Rilindi po thot ju. Mos bo spam, mos bo spam Rilind. Ti këshyri këta tjerë qa votojnë. O, mos bo spam, o vlaçko. Abstenim. O Rilind, unë po ves, a me shit ikonën me ble De Jongin. Veç që ta përgjish mu, leje deliktin man. Ko vakt për deliktin. Po ves, a me shit që ta me ble De Jong. Veç po ju. Mos e shit. Okej, okay, no, po thot, talonti po thot, shite. E ndriti se di qa po thot, pa pstenon e ndriti. Edhe një dy tjerë, ose so ken online, me mujtë më kalzu që ka me bua, me shi që ta me ble. Qërë, 8 loj 3 gola e ka longë. I mira be, i mira këshëm. Okej, okay, ju tjerë s'po përgjizhni, kështu që s'peshes pra. Qëre bro, i kena shi 3 lojtar, 276 milion. I kena ble 1, 2, 3, 4, 5, 6 lojtar i kena ble 213 milion. Pe ble i qavin. Okej, okay, ta shekama një ide tjetër. Du me shi që t'kim pembe, edhe me t'ja fut me ble deliktin bro. Po na lypin edhe Hernandezin, Teo Hernandez, po s'po dija me shit. E kena Alex Telles, hajtë se pëshesëm. 66 milion, edhe pak e rritëm na. Të këshyrëm. Van Dijk, o, me bli Van Dijk-en. No, se i vjetër be, 28 vjetë, 29 niko. Ose 30 tash i ka bo, se i nga 2021-en. A e shesëm Hernandezin 53 milion. E shesëm Hernandezin 53 edhe e blina dikën tjetër. Vend Hernandez. Do me thonë kena me blinë dy mbrojtë saq tash. Edhe pse Hernandezin e du fart. Se fart i fërt është. Shumë i fërt. A u arin po në lypin. A u arin asë që sezon e maj e shesë sezonën tjetër. Somebody come get her. Nishin a million. What? Nishin a million, bro. What? A din qysh? Topi a 6 e peblej shpejt De Ligtin. Aleksandro, Aleksandro është i mirë, edhe është i vjetër, nuk lyp me hin loj, se mu po vynë do lojtarës që nuk lypin me hin loj, man.
Mendi Rollet, e mirë është. Trippier. O djem, mu po më vy një lojtar që i ka qëtash 30 vjetë për left back. Një 121 miliona, e normal mëre. A mi thoni 121 miliona? Jo bro, 121 miliona në... Shtrejt. A me blej 121 miliona, jo. Po më doko shtrejt, amat. Që ki po ja vlen, po qëfar të vlejt një bro. 121 milion lojtar me ble. Mbrojt. Na gato mo. O broj, së më kalëzani. Unë e pjo vetë a me ble, po a ju. Ju ish po edhe ju përgjishno. Edhe cila ka më shumë e, vota që ato e bëj. Ok, një po, një ju. Dë po thuj një. Dë po. O, të e rilin, ka dalë o bro, se... Më së komenta ka dy herë, vlashka, se po më përzijem, tani. Rilin dhe ka thonë po, e ndriti ju, anisi ju, 2-2. Ta ulan, qka të të bëj? Ju, 3. Të këshirë, më së përshku në rejkush, rasisht. 3 e një po me ju, kështu që... Ah, sva di shka me bo, vlaçko. Hajt se pe ble, bet. Jo bëse shtrajt, o vlaçko, shtrajt. Shtrajt, mu me ble mbrojt atjere, be. Shtrajt, no, no. Tjetër her. Që bro, mujna me ble Akanjin, mujna me ble që Jonathan ta, mujna me ble Konatin, a i kon brojt asa dush, man. 121 milion për deliktin, no, bro. Më të qëllam të një euro. A e blina Gomez të Liverpoolit? Ose Laporte? Eder Militao është i mirë. Veç pak, të bujna që shtu. Tanganga, Jonathan ta. Upa me kanë, dhe shkjo është shumë i furtë është djemë. Talantë, më zbaj e gore, mënë. Tiago Silva, shumë i vjetër, mënë, shumë i vjetër. Marquinhos. John Stones, fikaj Tomori, edhe që këtë Tomori është i mirë. Kusho kjo Antonis Aidonis. Joe Gomez është shumë i fort. Ibrahim Dresevic, veç pak. Veç pak ma se na vyn me bleni mbrojt gjithshyr se edhe 4 minuta na kanë met. Spodja me ble Joe Gomez a Eder Militao. Kalzam në ju. Joe Gomez a Eder Militao. Joe Gomez o kjo i Liverpoolit. Eder Militao kjo i Real Madridit. Për qita 2. Përgjegjmëni për qita 2. Okej? Okay?
Ose që kjo Upamecano, do me thonë njënën për shtymve treve, Upamecano, Gomez ose Militao, njënën për shtymve men. Militao, veç pak. Gomez, Militao, Gomez po thonë 2, tre po thonë Gomez, hajde shkojnë a Gomezin. Ju ka tek delikti atina. A, dhe Gomezi. Qashtu, kur që vezë diqka përgjegjmëni. No, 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 no. 7 milion kështu ja dhonë. Tu do është mja bo 70. Nëse nuk e blen deliklin, mobe më të gjusët dhe sa i kom blen. Sezonën tjetër ka me blejt delikten, gjithësysh, 100%. Hej, një left back, kush më tha ato, Aleksandrën, no? A? Nice, edhe ko ka i vjetër, 85 overallin, okej. Okay. Edhe më smeshtin loj, nuk thot kur gjokë. Se e kina Alex Telles shumë i fort, po nuk peshe, se në manë. A lui për Marcelon, hajde Marcelon. Paçarodën ja për manfar, paçarodën 7-8 overallin e ko. A, veca ko ka shitë. Ha, 17 milion. Ha e bëjnë 17 milion. Ha që bëllë është. Pa qaroda sen mës me bu, veç hunën gjithë në fsajt e ko. Somebody gon' get her. Tungë se ma keni thonë zërë. Va djemë kena pare me blej alo letarë. S'po di që ka me blej. Me blej që ta Jetson Fernandez. Veç sa me majtë aty në ekip. Veç ta këshyri. Ku sa pare na ka bo qaj. Shrepa teme qaj vinin që sa. Një, vish pak, okej. Heja se kena shqit që to, a? Menduva që e kena shqit mëre. Uaa, vish a gjitha pare pa lidhi, man. Kështë e kena shqit type. Një bilion transfera, ej, what the fuck. Tonali, no e qëfar tonali e bro, që unë komenu që e kom shqit si t'kim pembe në këta se pas në shqit heq. Hev bre, e që blej talitorin pa lidhe. Ta shtyhën cili me hin loj, ta shma teshin të mqu mesoja, zdo loj, mqu mesoja, shtinëm loj, shtinëm loj, shtinëm loj. A pet, oh no. Qërës s'ko ka shqit, bro, what the fuck.
Kështu kërë nga njerë i rilindin ngullet. Qa kë këtu kërë, që kë mund të këtu, halo. Ma ishte shtetit ashtë për në lip. Hajde veç heke për ekipit. Tonalin bëdhet. Tonalin e blin atani man. Na vejt sani, po... Që është e gru, na pështina në trening pak. Hajgore, rridend, hajgore. Qërë është ti ikones 99 agility, what the fuck. 99 sprint speed. Somebody go get it, just standing like the street. Tën këtu transfera dhe në vend gjosht. Po më thirën me lujt Call of Duty. Jo, jo, FIFA po rri. Jo, si jam të lut. Veç ma qunin vajtë, se jo. Se po du me lulloj, po du me provu pak ekipën. Veç të ndreqe pak qështë ekipën e dytë. Do me thonë që kjo është ekipa por. Qështë ekipën e dytë pak të ndreqe që me dolloj dopta. Mos mi shti kretë letarë të fort me lu se një me. Tani po kam probleme, se po më thonë që të në mlloje, bla bla bla. Mas e kena shqit kim pëmben. E lojna në ekip dytë. Do me thonë s'ka nevoj kjo me lushëm. Se u shqit, ma shtelën e shtina. Qëtu te... A nuk e shetëm ma se në ndezin a? Kështë e shetëm bre, ua... Nësë pas kom shqit lejtar heq. Hev, nënët. Që përshallë me Udinezen, e shtina me lujt ekipin e dytë. Dynja, me menzi. Unë e marrë sellën e blejta o bro, po menova që e kom shqit Hernandezin për shata. Se me pas di që e kom Hernandezin se kësha blej marrë sellën, heq. Copyright Champions League. Ja, se sk... O, me Barcelonën, hajde shkujnë atë luna lojnë me njëherë. Ku është Barcelona, që e qëtu? Veç pak, tja bujnë ashtu ekipën e porta që e s'nloj. Me Barcelona, apo dëna me lu me Barcelona, me a futskip. Ja, së zonën tjetër kam i ble Mbappen edhe De Ligtin, veç për i lindin. Qëta dytë kam i ble. Se gjëna nuk e kena ngu hitë që ka thonë sët. Somebody come get her. 4-0 me skip, bro. Luj, po, luj e gërditja. Gjëtë i lindin me doj... Komente epike. Tet veta, hej, falmderit, jam që më në këshirën, ja, shumë falmderit.
E keni ka një shkollat kur të bëj pare. Kur është gola shënus? Haaland, 4 gola. Hale, peshtina e petë ekipën e parë. Na pas ka lëndu... Na pas ka lëndu kë... Donnarumma për tjere. 2-0. Kur shka lën gol? Awarin. Hej, kom harru me po video për YouTube, bro. Ka i kryta transferat, kom harru me lëshu ato me po video. Qëtë të trollov rilindit të ta bua të delikt, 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 delikt. Sa që pisha dhe komentu stri, është kjo Ediki, E-D-N-K, është kjo Arnisi, këta për herë por pisha në qëtu në live stream. Nështë ta më moti kështu më kanë për cilë mu, a më që tash pisha për herë por. Dy një, okej. Okay. Okej, okay, mas si sojna kina me Barcelonën, edhe që të e lujna ekipën e dytë, është tina loj, edhe shkojna. Trizer, ku vro, veç me skip e fitojna këtë ligën, asë një lojë s'kina me hup. Ta, të nane, kam ato si menager. Poja bo, shti ikones, mja bo sprintin 100, qëra agility 100 ju ka bo, wow. Mbappé nëse nuk e blenë sezonin e parë, sezonin 2 e 3, zba me blenë, se veç kanë të u bo ma i fort, të u shqit ma shtrejt. Hajde, amelu! Spio dhe se, ju po, thate. E që kina për tjerën e dopë, su që prej Rocket League të pëthot për tjeli. Po ma, në kështu nështë ta ma motim ke për tjeli, po qëtash që jëmë këthuja pet me YouTube nuk të kom po këtu në live stream. Se kështu ma motim nështë ta po. Okej, okay, veç të këshyri qëfar mode e kom, legendari. Ok, legendari është ok. Nice. Vesë të ndrejshëm ekipin pak. E kësha shti që i tonë ljoj. Vesë pak. Da të non shpejtësin Joe Gomez. What the fuck, sa i forta. Alex Telles. Ku është Hernandezi? E kësha shti Hernandez. Sa vjeti ka Hernandez kjo e be? Kjo i ka 23, kjo i ka 28. E shti qëta, se këta e du ma fart, ma shumë, që të farë Hernandez. Okej, okay, që kjo e ekipi, a? Auari, Leao me Hallandin lujnë qëtu, 93 speedin, 90 kjo. Malin e ka 99 sprintin, e shti në pjesë dytë. Realdi, hey what's up Realdi? Merë Zhegrovën, që fa Zhegrovën bro, me Barcelona Zhegrovën. A shë kërëvën se kësha shti me luku ndër lapit, lejmo me Barcelonat. Shoot, ja. Hajde hina loj. Unë e Zhegrovën kërë kom ështru për Prishtinën, Zhegrovën e kom pas në ekip. A ma atëherë një me u konë shumë i fort. Kërë konë me më shteme, u konë shumë i fort. Kërë këna pas lua atëherëna për Prishtinë, se këna ështru bashk. A ma tash, diçka nuk po ka bëth, se... Meritor të fort, diçka së ka jetën. Hajde, hina lojna. Hajde,
the momentum going. Good luck every time you take to the field. Should be a good one, though. A jaká chci Bazilia, jaká hýka? Čiž má kopy. Heke, heke, se portieri doptasht. Hiç farm bro, ça paska bro. Kone kon brojt zbe Barcelona e pot. Ai, Petra Neren, ce-a trefită ea yoga. Gol! Oi, oi, oi. Haide, Haaland. Cucu, s-a așa, uite. Vague. Alderweider, Firpo. Shumë po kanë të fort, asë një pasim sëmë pe bëja. Oh, ho, ho, Që kështë që bëj kake, kështëre? O, asë dipë se se shtina e të shëgrohet. Ho. Offside. Go for 7. Jo, bro. 7, hajgore, a? Mo me kry mre kce bicikla ma koza futja na far valeja. Kush aveq kjoj wage, kush lesh i ake, kur se pas tani që egziston kjoj lejtor. Kapja, bravo. Kapja, bravo. Kapja, bravo. Që qëfar presjoni, që qëfar presjoni, ikone, ku ku po e shpejt. Raketa. Raketa.
Aja, sëm lamë kësi. Del jasht me gjithë top. Qërët e Dembele për bën trika. Po e kam për tjerën e dopt, kam më morë në qafë shky për tjerë. Kam e hupë si të loj veç për shkak për tjerët. I sigurët jam 100%. 70 e ka overallin. Krejt që një të më këshyrjen e me mu veç të olohën të jeshtë në Barcelonë. Hajde Rodrigo, po nga o bruda. Wage, ku është që kë, që po i dopë këka, që që po i shpejt. I am Joker, hey what's up, I am Joker, që këtë Jokeri për shkumë për herët pare. A ti që po i ngull, ja se zbënd. Gol, gol. Vage më thëllë liton nga Akademia Barcelonës. Pa qëfar Akademia, brat, të ke kam blinë ajkën. Sane! Pa e shtia su fatin ljoj shtasht ka me lon. Veç për e nate që e kom lej pëtën ve. No. Ma mare se s'ka fall të pëtën drane litor. Kal me shti idjam. Pe shti që to malen. Stari po më thot pëse së po më shtin ljoj. Pe shti Ansu Fatin. Edhe du me shti qëto Mason Mount. Mason Mount, let's go. Oh, Bisaka, shumë i fort. A çfarë shute, pu.
Fatti. Uff. Видолы на Кабоджиле. Что чао Швеция, что это Бисака? Но! Qëre fatin, qëre. Gjarro si gull me fatin. A kam shrutu mërë e qëta në hera, halot e gullas kam shku, pjesë dytë. Nice, 2-0, GG. Milan, Milan o maj furt, a dore në zemër. Unë jëmë fanë si Milanës, pës ma keshë një Milanën se në ujtë live streamin më njerë. GG, GG, e mujta këto. Thuni që Milano ma e furt të mbut edhe se noli. Me Juventusin, a më lu me Juventusin? A me lume Juventusin ajo, kalzamni. Hva djem, përgjegjmeni, le Juventusin, lene për menaj ato Milanën e antizem, për kalzamni a me lume qëta mja buskip. Somebody come get her, if they're in like a streamer. Që vesë rilin dhe përgjigjet. Jo se të bëjnë hile, po të edhi. Se me skepe muj, pa vese me skepe muj këto. Lojt vetë Champions League këna milu, hajde djem. Vetë Champions League lujna. O, ngërk me skep, thashe muj. Ngërk, 2-0.
Qeri lën të fitoj Juventusi, se të kisha lujt e kisha mujt. Po me skip të fitoj ekipi jëtë. Ma ka palu, që hajse e shetë ja e blejë në delikte nëse blejë. Ta ke harru ti me delikt me Mbappe, kur s'kemi po të lu ata në kipte amin heqë. Se ti i prish. Qit Alex Telles të përdu me hek, përdu me shtiva la qit sfar Hernandez nëse shumë pëlqen. Sasuolën. Soso për mujnë, hajtë kaldonin rezultatin. Kaldonin rezultatin, Soso për minu një që kam e fitu. Ty gola Hollandi, kakao. Me portën, hajtë edhe me portën kaldonin Soso. Se qëtu se qëllu ta së njoni heqë. 7-0 Argent Ibrahimi. Ajde me portën, me portën. Soso, 2-1, a? 2-1, 2-1, 2-1 pëthojnë. Portën 2-0, 1-0, 2-1, hajde. Vesh më zbë spam, më zbë spam, Muhammed. Vesh njëherë ki komento man. Se tani për du t'mja u lezu kredi, për du t'mja u lezu 3-0, a ka thone kësht 3-0? Jo. Qëri lindi qëfar hejteri, 1-1. O brone veç fitoj. Hajde me qëta me Beneventën. Soso po thoni qëta me Beneventën që ka më kryllu, ja. Vesh të këshirëm cilin venë o Beneventën, vesh pak. Garantë të ropi ligë. Ose jo, për qëtu, ko kam venë të të majtë, jo, për qëtu kalzoni kush përmenoni që ka me long goal. No, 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 kalzoni kush përmenoni që ka me long goal. Lejtartë mi dini, që kone kom, Hollandin, Leon, Sane, Rodrigo. Kotër dzara, Edi ja ka qëllu. Edhe kërkush tja dreq, Edi. Triplet ka thonë, no, triplet s'ka bo kërkush. Awari, dy gola, Sane, një dhe Hollandi një. Donnarumma. Me Fiorentinën. E me Fiorentinën so, bro. Trinja, dynja, trinja, dymenja. Me Fiorentinën, tirin, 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 tirin. Hajde, shkojnë, atë këshyrum. Tri gola dë në Roma. Tune po thëmë, dymenja. 4-0! Aja ka qëllun e kësh? Jo. Bro, kërkasën pja qëllun, ja. Më sluni pastore se s'pëdeshi, tas njoni. Tri gola Hollandi, një Rodrigo. Hej, Hollandi gola shumë si ma i mirë mdukët. Vesh du me këshur sa gola e ka thonë. Holland, 10 gola, Luis Suarez.
Atë e bujna që ashtë të, alë që a heki kredin moderatorin, edhe kushe që lënë rezultatin ka moderator. Me Kaljarin kom jeshti ekipin e dytë me lujt, kështu që sa po thoni me Kaljarin. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Njo me njo, bro, what the fuck? O bro, ju me fitu moderator kur heq. Sum bja që lëndi. Milano vend po në pik, nice. Somebody come get her, she's dating like a creeper. Hey. Hey, këqyra ikones, sprint speed 99, agility 99, kuuu, asë normal kryetar. 99, 100 ju ka po. S'pi shkan ma shumë heq. Oh, koronavirusi. Foot just skip season. Jo bro, se tani du të me ngur i lindin të më thonë bleje deliktin. Me porton, haja dhe porto, 3-1 po dhojnë, 2-1, 2-0. Spojna skip. Qyrë përveç 3 loj ka për me qeta, këtu sa njerë jo të më qyrë. Sa njerë, 7 veta. Tri me një, Malen edhe 2 gola Rodrigo. 3-1, ka thonë e kush? Raoldi, ja Raoldi, 2 komente më se bënë, 3-1, 4-1, një shonë zveq. Që e fshiti komentin. Dy një Atalanta, dy një, dy një, fiton ti. 2-0, 3-1, ka thonë e kur 3-1, jo. Shumë dopsira, hec po dini mja qëllu. Që ishtash kome komentu dhe onë, edhe tek shirëm cilë po fiton ma shumë, cilë pja qëllën ma shumë, veç monin men. Mdoke që e dje ka qëllu një, mdoke. Që kjo Muhamedi kur përthet 3-1, për kryet 4-1. Kur përthet 4-1, për kryet 3-1, së mbja që lën heq. Adhe që ta është dhëndu me komentu. Eshte këqyro me kënë e kena ljojen. O, në këtu ketë ljojt i fitoj, se ekipën e mire kam për skip. Për me bo skip, unë e fitoj gjithë, se ekipën e kam perfect. Me Sampdorien, okej, okay, me Sampdorien kam e fitu 3-0. Kërkur shumë vjasë.
Ka shumë katastrofë shtira. A me lujt me borsin a pet? A me a bo skip? Hajde, qëtu me shaktorin, kom e fitu 3 me 1. Që e shrua komendin. Zero, Edi, Raoldi, Apet, Edi që dy herë pja qëllën. Okej, Edi i ka 2 pik, Eroldi 1. Na tjertë krejt 0. Edi, nëse ja qëllën edhe, nëse i bën 5 pik, kush i bën 5 pik, e ka një mod. Do me thonë ju që se keni, do me thonë Muhameti, Raolti, Argenti, Edi. Ani dhe njëtë se po më habite në bro, Raolti, Raolti, njëtë. Me leqen. E na shek ju që rilindis po komenton se po tutet mos pja heki moderatorin mi bo 5 pik veç pak shkojna me frosinonen besoj që 4-0 3-0 kushe qëllaj rilindi Reoldi apet. Okej. Okay. Numroni diku çdo pik. 3-0 dhe Argenti e ka qëllu. Ja, mos komentoni ju para se me po rezultatin. E mas si që eshin e rezultatin. Me Romën. Roma është në vend 2, na jena në vend 4. E me Romën sot jam. Ka dal, Roma. Hajde, nërë që të komentemi në shkërunit, ashtë oso. 2-0, 1-1, 2-2, 4-1. Mos shkruni ka 2 herë, një lutë no. Mos shkruj ka 2 herë, man. 2-1, unë e po thëmë, 2-1, dhe unë e po thëmë, fitaj. Dy një, opa, ja kena qëllu ka gjatë shumë, ha. One, rilindi... Veq une rilindi, ja pa të kënë qëllu. E, me Barcelonën tash. Pret. Borça, nër që to temën komentoni tash, nër komentamin. Skip e bërë, skip. Okej, okay, Edi ka thonë 1-1. 3-0 kime fitu, 3-1. 3-0, 3-1. O, mos kome të ka 2-3 erë, vla, shko se tani po më pështilën. 2-1, po të ndriti. Unë e po thëmë 1-1. Unë e po thëmë 1-1. 700 komente, hajde se i bënëm një miko atë. Tri, një këna fitu, bro. Muhammed, bravo, Muhammed.
Ti ta ulonti s'po full, ta ulonti se me borshen aj. Së më bërë një Sterling e ka fitu topin e orë, what the fuck. Raheem Sterling. Hajde këtë me shkru ta ulontin, me shkru qështu. Ta ulant, edhe keshni pak me ta ulontin, qështu shumë keshni. Se kjo është fanci Barcelonës, edhe me skip pe mujna Barcelonën. Qa është, kesh një pak me ta ulontin, se... 3-1 për një, Muhammed. 3-1 për ty e që lo e ndriti, u, ku i e ndriti i fort. Ha, u këthi ta ulonti. Në vend 3, para menon qëfar ekipi kina, super ekipi kina. Edhe në vend 3, bro. Dy me një, u ka dal Muhammed Salos, s'na ka ras një loj me lujt. Kur t'na vjen loja, kur t'thomu ne, qatëher komentoni, që me Lacion. Që nërë që tu, t'ash komentoni, Lacio, soso po menoni. Që ish gutët Muhammed i me fitu pik. Halo, pa e po me kënë kina me lujt, dy me një dhët. 3-1, o, Gjeraldi me dy komente të shkru këtë, tash 3-1, 2-0, bro. 2-1, 2-0, 3-0, 2-1, 2-0, 2-0, 2-0. Edhe unë e po thëm, e unë e po thëm 3-0 këmë e fitu. Trizara, që lova. Edi, bravo Edi. Qky Edi më duket i konja 4 piki, ko. Edhe Muhammed i konja 3. Edhe qky Roldi më duket një 2 më zga bosha. Somebody come get her, she's dancing like the stripper, ey. Vend 2, Napoli vend parë. Këqyre Muhammed, këqyre, halo pa e po me kënë kena me lu 2-1 dhët. U ka dal bro, zes. Nashta kena me lu ku ndë Liverpoolit, nashta hupëm krejt. A mu i mi adhon pik në kujna. Jo bro, këta veç pa lujna që shto për qef dhe këto. Sa kërën ku me di që far loje që me buna këto transfera. U ka dal mërë bro, 3-0. Po si në të lu me kërkëm, se po thoni 3-0. Me breshikën. A breshikën kena me mujt 4-0. Ose jo, adin qka, peshti ekipin e dytë. Me ekip dytë po luj, se është ekipi dopë breshika. Kështu që peshti ekipin e dytë. Edhe të këshyru. Hajde, let's go. Breshika, qysh mi thonë këti e ekipi. 3-1 George Zero Arnisi, u ku i Arnis. 3-1, s'ka thonë kërko është 3-1. Qysh bre, sa s'njone së mpja që lëne. Somebody come get her, she's dancing like a stripper, ey. Me Napolin, bro. E, me Napolin, Napolin, ka dal, më su gutni. Napolin vend por, Napoli ka pik ma shumë se une. Edhe Luis Suarez është glashnu si maj mirë me 14 gola, njejtë sa Halandi. Kështu që sa po thëni që thash. 2-1 për kënë, për mua për Lacin. Veç pak djem, ti qëtu dhe në transfera se në kam i lypin lojtartë, se tash kena hinë transfera, ku marru krejtë.
ka lëndu kë, what the fuck. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Hey. Veç pak jam se nuk ka shit, nuk ka shit ai mbrojtësi, ai Kim Pembe. Edhe Teo Hernandez duket pas ka ndalë pi ekipës. No, Hernandez halo këtu koka. Amo Kim Pembe ko ka shit. Kështu që Kaldara o që të posht, Kaldara në qesëm që të nalt. Në vend... Në vend kujna mërë bro, qëtina. Joe Gomez... Okej, okay, që kjo është ekipa, okej. Okay. Veç të këqyri të shti qëto malë një herë në loj. E të këqyri përso mujna u ka lëndu kë. Ta këqyrën për sa nga ka lëndu Hollandi, sholas nga ka lëndu për shumë. Holland. Ja, nëndit, sa kur gja mirë është. Hajde me Napolin shkojna, kena me Hubro. Dume 3, nice, bravo Rilind. Veç Rilind, ja pa t'ka qëllu. Zara po të që t'loj që t'loj ka me shti ekipin e dytë bro. A, a me shti t'paren, hajse me shti t'paren. A nashta po fitojna. Po fitojna 5-0 pja mu shumë. Pja bujna qefin. Dy zara. Kthejna si t'hov shqim. Hajt Rilin, pëpof mirë. Frosinone. Shkojna me Frosinonen. Sta peqojna pak ishtu. Ajde, ka dhe shmir. Së po dija me blirë në lëtor, po kom qef me blirë në lëtor. A, blirë në deliktin, kur të këthejt rilin, dhe është deliktin ekip. I bëhet qefi pak. Rashica, no, Rashica, no. No, se e kum lyp, 4 herë e kum lyp. Qit loj po nuk bërë 3 gola kote ke ekipin. E shofim tani, do e shofim. Me Frosinonen. Vend por ko kom? 48 piki pas kom. Një pik ma pak se vend i dytë edhe i tretë. Somebody come get her. She's dancing like a stripper. Ape. Hajde shkujna. 4-0, 2 Leao, 1 Malen, 1 Rodrigo. Sonin, ja bes për blikër kam, piru i parët. Sa pare i kam? 145 milioni pas non. Oh, what the fuck? Ja, po për blej deliktin. A e blej na deliktin, bre, hajde. A e një për me blej deliktin. Ja, me se të zili tash e shtë plak, bro. Dhe qeni me blej deliktin e blejna. Strajt, strajt, e s'keni fajt, e shumë strajt, bro. Ose, a di qka, qëto 145 milion për uj, edhe në sezonën tjetër i kena dikon 300 milion i kena për me ujt me shqit lejtor. Kërë që me 300 milion sezonën tjetër, bojna super ekip.
O, oh, bro, kena hup prej Sampdorjes. Douglas 2-0 që t'loj për nuk bërë kode ke ekipen. O brona me Sampdorjen lojtë më hupëm apet me Sampdorjen a ku t'hupëm apet. Për dytë të ashtë jëtëri. Atalanta djem. Atalanta në venin e gjosht, i ko 45 pik. Qëllani rezultatit. Let's go, komente. 2-0. Dynja fiton për thot I am back për thot Olonti 3-0 për thot Reoldi 3-2 për thot Arnisi. Let's go. Tek shyrum 3-1, a ka thonë e kush 3-1? Kërkush ka thonë 3-1. Arnisi për pak. E mujta një tese Bilardo. Richarlison De Bruyne në Real. O, mujna me blia si lojtar që janë free. Veç pak. Shkoj që tu të këshiri në lojtar e marë free, bro. Shkoj Diego Dalot është i mirë. Veç pak në lojtar free. Nick Pop. No. Sterling, hajde i shola free mujna me marë. Jo. Marcos Alonso. Jota, shkoj Jota është i mirë. Mujna me marë free. Jo. Së mujna me morë free, po këto e qesë në listë që është shumë i furt. Kingsley Coman, asë ta së mujnë shumë free me morë. Florencin, no. Gulashi, a mujna free me morë gulashin, jo. Free gulash, nuk ka gulash free me hongër. Oh, që kjo mbrojtë i mirë është ta, që kjo turki. Areola. Ashraf Hakimi. A stop, pse be bro, sëm pi marrë lojtarë që jenë free. Ascension, no. Qepsha më këto e ka morë Wolfsburgi free. Ko ka dosht ma herët me i me këshirë edhe pas ka pos lojtor free. Dhe ju këto? No. Arp, që kjo arp është shumë i furdim. Mojnin men që i temër edhe pak. Tifos dhe Barcelonës nuk bojnë pik. Jo bro, jo nuk... Më zahebat një si jetë time out nuk i bën. Zahebat një ishë më si janin. Se po ina mu knaq që ta olant. Ua po du me marrë një lojtar free, o bro. As një free, mbaje një ang, hajde, no. Ku janë lojtar të free, o vlaqko?
Bruno Fernandes është i fort, bro. Messi, veç pak shkojmë më poshtë. Që, asa së këtas për mojë, për shumë, që kuj ka 30 vjetë, nuk përmë i morë fri. Juan Mata, no, këto se marë, bëse këshiro. Jovetic. Mbappe. Oh, man, Mbappe për morën fri, bro. Bro, Mbappe. Mbappe për morën fri, man. Ku është Mbappe? Ej, paporeq. Nice. Dojsham i dhonë 150 milion për Mbappe. Ta është e marrë fri, e. Edhe Neymar, po thot njoni. Kadal se pas ka letor këtu. Që mu imi marrë fri. Not the quarter overall edhe bro 23 vjet zakonisht lojtar që i mundesh me marr free i kanë ka 27 28 ky 23 vjet bro free edhe tash e shesëm 200 milion edhe kena marr free para më no vesh pa ku ke Mbappe ashtu bre Neymar edhe ai morën edhe Neymarin. Kalzom një me morë një morën. Isko, a mujna morë edhe Iskon? Për i shumë i vjetër, janë se javlin. Sule, hajde i shola, no. Dembele? Edhe Dembele në mujna. Edhe Dembele në mujna, bro, far ekipa. Edhe Ter Stegen. Skina nevoj me vli, eq. Pja blina lejtor Barcelonës krejt, nashta tavlon t'i gëzohet pak. Pret ne veç pak, jem të noli mikrofonin, imi noli. A për mnine? Okej, okay, a me morë një morën, Ter Stegen edhe Dembele, a i morëm tret. A i nimi morë tret. A dhe një morë i numër një. Somebody gon' get her, is dancing like a stripper. Kaos for the keeper. That's in comment, bro. How did you put in a name in comment? Ella, po shkoj po pak bukse deka une. Jo mund tu shumë. Vesh të kryt, mu isha me kryqit sezon edhe okay bro. Free, what the fuck. A mu i me marrë në e kënë mërë free, të këshyri qëtu. Bernardo Silva ishola. No. Ajde këto ishola, no. Julian Brandt nështë. No. Lindelof, no. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Hey. Osman Dembele. Let's go Dembele. Ter Stegen.
E që kjo Zhota më pëlqen kështu si lojtar, kjo shumë i fort, nime. Shumë pëlqen. Qo kjo kanke, o s'dija bro, më ka tek në krymën. Ta gjej veç pak shtu Milanën. Neymar Mbappe 0. Bërni të kush screenshot qëto dhe qëmanin në Instagram. Qëto Neymar edhe Mbappe që i ku morë me 0. Bërni screenshot i kush. Rilin t'i shkoj me ongër buk. Ta është gëzohet që i këna morë Mbappe. Zenelin, pelyp Stuttgart i Zenelin. Dembele, prit të marrë Dembelen edhe bënë një screenshot dhe që mani tani. Qaj, bënë një screenshot dhe që mani. Me 0 bro, me 0. Se s'ko menager ma të mirë se une. Ter Stegen, hajdo Ter Stegen, koja nonën. Somebody come get her, she's dancing like a stripper ape. Mbappe, Neymar, Dembele, Ter Stegen. Ku, ketë me 0, bro. Romagnoli, 113 milion, bro. A e shesë o me blina delitin. 113 milion për na lypin. Për Romagnolin. A të shese marrë delikt. Veç po jo. Somebody come get her, sustain the leg, the strip, from apes, ting. Hadi për negociojnë pak, që e shes pak ma shtrejt për shes me njëherë. Varan është i vjetër man. Jum ka du me ble e këto. Varan është i vjetër. Varan i ka diko 27-8 vjetër. Se jëm zdi cilin vet jëm. E Delikt i ka 22 bro. Delikt është shumë ai fort. Njëshin 30, okej. Okej, nice. Vyn Delikti, vyn se s'kom brojt sa tjetër. S'kom brojt tjetër. Nësë më shqitit Romagnolis. Okej, okay, Romagnoli është shqit, shkojnë atë Deliktin shpejt. Me blejti në ta dërgova screenshot. E posh me, faleminderit. Lenglet ma mirë, o bro, po du me aplëcu dëshirën atina se gjënas se këm gu heqem këtë hom. Nici ne tramait, haide mira, nici ne tramait, fuck it. Ma shtrejt e kena shit ai, i ka 27 vjet, asoj pat Romagnoli, e kena shit 130 milion, kjo 22 vjet, e kena blej ma lirë sa ai ma i vjetër, apo kupton. Edhe është okej. Okay. Dhe me thoni jina plus, a 5 jina plus. Se këto sezonin tjetër, këto mujna me shit 150 milion e shes. Qa, përshamull nja bëj këto release clause, ja bëj 200 milion. Kur do me blejt 200 milion niko? Ose qenë 180. Ose noja bëj
Deny release clause. E qëto problemi jam që zdi sa mi janë bo kontratën, a më pja bëj qëto 250. Okej, okay, delikti u ble, Mbappeja u ble, Neymar u ble, mamma mia. Që thonë italiant, mamma mia. Haaland, go Haaland. Shkojna. Vesh të këqyrëm, a pet plus jena, që shkojna me këqyrë. A jena në plus anë minës që tash. Veç pak. Qërë bro, 130 milion kena marë. Pare 113 i kena hargjotu me thonë. Jena në plus 20 milion gotë, ja, kupten. Edhe kena marë Delitin, Mbappé, Neymarin, Dembelen, plët litora. Veç Messi dhe Ronaldo. Veç më ka met. Edhe Fadil Vukrin më shiku me e marë për vurri. Me shtin luaj. Oj, shola mbje me Raoli në Champions League. E ti kalë zeshti Raoli dit që Raoli është të dopt. Edhe Fadil Vukrin pa pore mujna me morë. Kater, zer, Haaland i u lëndua pet. Hej, sa shumë po u lëndoj ka Haaland. Qetash me Interi nuk e kena Haaland. Hej, bre Haaland. Muslija, ko ka së lëmus, Muslija. 2-1, Muslija, të lujt. Muslija. Kjevo Verona, vend 2 Milano, 57 pik, hajde bro, kina bli lejtarët fort. So me Veronën, hajde rezultatet. One po thëm 3-0. Na të vetin që e këm qitë karrierë mod me Arsenalin, mundi me këshyrë, Barcelona e fiton Europa Ligën. Ej, Valencia në Champions League. Ata nuk vinë që sezon, ata vinë sezonin tjetër. Që sezon ata jënë të luha lonë Paris. Luj me Valencia. Ja, që e mujë që të Valencien, nuk e luj, veç pak. 3-0, asë lojnë e këthimit nuk e luj, apo kuptën? Nëse fitoj lojnë e parë, nuk e luj lojnë e dytë. Për me kry ma shpejt, man, se jo mund tu. Ta kry ma shpejt që të sezon, të enoj live stream, i shkoj të hotë do bukë se... 3-0 Raoldi, bravo Raoldi. 2 pik ma shumë, aj, Napoli. Sëm pe kalojna për 2 pik, ha? Luis Suarez, Erling Haaland, edhe Leroy Sané ka 13-14 gola, Luis Suarez 19 gola, bro. A kime hi apet live? Live hi në akshëm të lu Warzone. 4-0, po. Në Warzone hi luj. A më ma vonë, man. Kanë 12 natës që shto në 12 e gjysëm keni të lu Warzone. 8 veta më këqyrin, falim deret shumë djemë që keni nejtë më këqyrin, si dhe mës Taulantim ka këqyrin shumë, Ndriti, Realdi, Arnisi, falim deret
Kush ka tjetër që më ka këshyur shumë që zdi sa kujen të nejqë të me mu bashk. Arnisi, e përmen Arnisin. E përmen Arnisin. Një far Edi ke ma herët për mojnë men. Një far Mohameti ke. Rilindi. Rilind, e kom një surprizë për ty, Rilind. Këshore bro, kënë e kom blje bro. E kom blje deliktin. Për ta kanëzaj edhe kënë e kom blje bro. Këshore bro, kënë e kom blje. Delikt, Mbappe, Neymar, Dembele, Ter Stegen. Do me thonë Mbappe a Delikt janë për ty, Rilind. Kështë, okej, okay, këti ku morë. E ka blit Delikt e ka morë të kush bajati. O bro, kë... Kështë, lëtore e Rilindit për që ta kështë e lunë mirë, opa. Sa që do, sa me sa zvolen, unë besoj që një 4-0. Pes 0, 2 gola Haaland, një sani. 5-0, bravo Arnis. Bravo Rilind. Me Interin bro, në gjysën finale. Nan veta pun këshyrin, hajde djem, hajde krejt me ketë me, me kona aktiv në qatë aty. Sa me Interin. Sa me Interin qëto shpejt, shpejt. Një me dy me Menzea. Juventus, hajde Juventus. Juventus. Kush e gollash Juventus? Sané, Haaland, Ronaldo, Luis Suarez. Hajde Juventus, he 2-1 këmë të mujtë. 966 komente, 1-1. Valencia. Me Valencia lojën e parë kena mujtë 3-0, kështu që qitash e peshti ekipën e dytë me lojtë. Po lodhna. A den spilodhi lojtar pa lidhje të ekipës së parë, peshti ekipën e dytë, se besoj që fitoi edhe me ekipën e dytë. Një me një, okay, nice është. Edhe me breshën peshti ekipën e dytë. Në vend par jena një pik ma shumë. Delikti po lyp me një loj, veç pak qa po thot. The upcoming game is critical to our season. I feel great and think I'll do my much better job if you pick me over Mustafi for this match. I'll give you a chance. Aman jo qitash. Qitash për shtije ekipën e dytë. Al Mustafi ka me lujt kunder Breshikës. Ajde. Kur të hupëm. 2-1, bravo, Musli a gol, bravo Musli. Somebody come get her, she's dancing like a stripper. Hey, super ekipa. Edhe këqyr sa parën e kena. 126 milion i kena në bank. 500 milion i na plus. Hey, 500 milion i na plus, bro, what the fuck. Shumë kina bo pare, sezonin tjetër kina shumë pare, bro. Ketë litartë, 90 plus kom i blejë sezonin tjetër. Me Lazion, një pik, Napoli pas ka kept fort, ha. Me Napoli një tash kur të vjen loja ka me lujt.
Messi e Ronaldo duhet gjithësisht. Bleje të rështot. O bro, unë jem vitin më zgabovësha 2000, që, vitin 2022. Ronaldo tash i ka 36 vjet, 37. Si avlen me bleje se nuk ishtin lojkor, se janë tash janë veç janë të u bo ma dopt. Adin nuk të bohën të fort ata mo. Veç të ndroj shtalitor në trening se shumë jam të ishtin trening, veç qëta jam të ishti. Okej, okay, apet për shtiqë to. Ansu Fati na pet për shti. Vetë shkojt e marrë, djemë pritëm një shkojt e marrë një adapter se goti më shumë telefoni. Vetë shti kryshtu edhe për shkojt e marrë një adapter 2 minuta. 2 minuta pun. A e për shti pak edhe dëna rumen. E gjena. Shumë për tjeri fort. Hej, pritëm një 2 minuta, djemë. Sa përqin e këm? 5%, pritëm pak. Tha të tri pik që Ronaldo s'ponole të dhonë golla majmune me Fiorentinën nimi komente, bravo Taliant ti i nimi e niti bro. Me Fiorentinën hadhe shpet so so që bro, 6 dreta nimi komente, kjo është shumë shumë sen i mirë, shpresoj që jeni të uknash bro, të mkshyr edhe njoni me tjetërin përkallon i mirë atë në komente. 3-0 Sani Rodrigo Delikt. O, nuk i ha këto prinka, o, Rilend. Me Barcelonën a... Me Barcelonën a vetë. Speluja, bro. Me skepe mujna këto. Njo me njo. Opa, lojën tjetër duhet me lujtë. Maj fort Leao se Hallandi me overall. A më kështu me golla ma shumë, kjo ka dhe në golla. Ej, me Benevento në shtina ekipin e dytë se tash këna me lu me ato. Me Barcelona. E lu na luen, se më spehupëm. 4-0, 2 golla Sani. A me lujt me Barcelona me arbo skip, ndjem. Luen e por një, unë i të shakon kisha lujt. Se mos po dalën për Champions League-s. Qa po thunë jo? A me bu skip a jo? A po rezikojnë a pe bujnë a skip? Po me dalën për Champions League-s tani pa lidhje. Unë ashtë ta hupi me skip, o bro. Muj me hup me skip, tani me dalën për Champions League-s. E noli live streamin. Luje, skip, luje. Talonti veç talonti po të skip, ju tjerë po thunë i luje mduket. Me ro për Champions League-s, dine që e bëj e noli live streaming, kështu që me bo skip në ashta hupi. Hade, 1, 2, 3, komentoni që me bo. 1 po thot luje. Skip 1, 2 po thot luje, 1 skip. Luje 3 po thot. Hade be pe luje. Sa shpejt u bënë 58 komente, 1058 bro. Për 30 sekunda. Ja bro, peluj se po pritoj me bu. Asit sene me bu. Qishit drejsen e zist Milanës e kom. Ja be sofer që kja. Qish ka qe vaj. Me fitu Barcelona.
O bro, nashta o mun, o man. Nashta ashtë e Ford Barcelona, nashta ka blenë e litor. Somebody gon' get her, she's dancing like a stripper, ey. Hale, hina luj. Duket e pat Ronaldo, nja më është farte. Ronaldo të lu një Juventus. Golashënuzi më i mirë në Itali është për momentin. Ter Stegen, që këto e këna bli, këtja e këna bli. Po Dibo, Berge, kush është Berge? Gündogan. Vagwe, që kjo Vagwe ketë ljubesh, si gjoja është. Sa rezultati djem? A, jo me krymare, po krasa me kama i mund. Kuku, Marosi. Gabriel Jesus. Vesh ti vnejnë dëgjuzet në veshët koncentru në bak, bro, se... Po më qatë pi Champions League në e ka. Çfarë triki më ka bu. Kape mare topin. Shumë atë fort ka kanë bu Barcelona që tasha. Hajde me Rodrigo. Krejt ekipa mbrojtje. Qysh du me lan gol këtë? Hey bre, fucking hell.
O bro, këtë ekipa. Këtë ekipa mbrojtje, a ver. Ta, man. Gojë të ollo. O, zdaj për që bës liga se hek e lojën krejt. Uff. Hajde bre, henti tjetri, bravo. Gol. Uuuu. Gol. Oh, bro. Sa normal kjo. E, u krypi sa por. Ku, sëm pe muj. Borca s'po t'bën loj. S'po t'bën loj, po sëm pe arro si gull. Vesh t'i heki do, t'i heki do pishtuj, se t'e ndroj formacionin komplet. Jem ka du me hek qëto san e pilojes. Jem ka du me shti Ansu Fatin qëto te Leao. Ose jo, pe shti qëtë Palacio. Spo di, Hallandin me hek piloje krejtë. Leao ma i fort se Halland. Ose, spo di. Pelot që shto hajtë. Ni komente. O bro, s'po dojnë me hi gola. Qara, shumë brojt atë e fort. Pa. Që këtë ma jep tjetërën. Hajde! Pa! O, bleje delikt e bati hova, pos. Thank you.
No, dy shtylla, jo bre. S'po do më mlon FIFA me fitu, jo. Qërë, ai... Bravo! Va. Far na fuck it, shush kan topi. No. GG. Ay. Dy minuta, fitova. Aha. Nice. GG. Ku jeta Holanda, that's impossible. Muchas gracias. Hina pa hir ishte me fol. Tash ta këshiro me kom për në bjend. Edhe në seri A u jena vend parë.
E më re taulante. Ani me menaj që në dalë për Champions League, sa? Pazara, pi. Ma lexo komentin lart. Tolant, çfarë gabimi bën bashkë të ndi golla? Tolanti la vet Borsha po 5 golla kishte bër. S'po të kuptoj jo, mat. Udineze, e moj Udineze që të ka gjetur. Triza, s'ko kush që na nalmo, vesh të fitu. Me Interin, edhe Interin ta qkuj që mkret. Edhe Interin me skip kena me muj, qëre 2-0, qëre 2-0, 2-0 Trinja, gërk, anë edhe 2-0 vipin. Edhe Juventusin tash, edhe me Juventusin e kena. Kush është i pari për golla? O, oh, me Juventusin e kena Champions League. Champions League ko ka Belotti me golla i pari. Somebody gon' get her real dancing like a stripper. Hey. Lohen e par, ah, ishala. Ishala e mujna me skip se po pritaj me ljubë, Allah. Dynja, nice. Dynja edhe këto. Hadi shola e mujna apet. Juventusin pja bëj një skip s'po luj, se po pritoj me luj. Edhe nëse hupe i shnash. Somebody come get her. Vesh të bëj save qëto. Që nëse hupe hi apet. Se s'po du me nalë live streamin pa e fitu Champions League-en. A mos besej që hupe, ja? Qo po thuni qëto? Shit bro, kena me hup. Një zero, nice. Kështu që tash jena në finalim do këta. Për golla thatë me këshyrë kush është. Golla Cristiano Ronaldo 25. Tani është Sane me 23, Suarez 24, Haaland 23. Falni. Ah, shit. Koronavirusi, vre. Edhe ligën përfitojnë anë kismet. Do that, nice. Hajde, një gol ma shumë Ronaldo, ishalla për jep sa një edhe një. A u kry liga mdo këtë, shuran të. Ja, e pas këmë bat një shansë. A menoni, ta është një... Podujeva Gaming, hello, hej Podujev. Djem, a menoni që Sane ose Haaland kanë me kalu Ronaldo me golla. Veç po edhe ju.
Alonde e dhanja. Okej, okay, jena në finale të kupës t'Italis. Po pja bojna skip, nuk pelujna. Ligën e këna fitu. Edhe që të finale pe fitojna kismet. A fitojna jo finalin, me skip. Hajde të shkojna të këshyrum. Uop. Një, këna fitu në penala. Bravo, bra. Okej, okay, 97 pik Milano. Oh, Cristiano Ronaldo 28 gola, bro. Do të më jep sa në 4 gola për me dalë në vend parë. Kështu që e kena tash me Romën. Modraldin, po po tash e bëj, veç të kryj live streamin. Do me thonë të fitoj final që në Bundesligës. Bojna pak laf edhe nja 2 minuta edhe e nalim. Hajde i shola jep nja sane nja 3 gola shtu. Nja. Ronaldo gola shenuci ma i mirë. Okej, okay, tjem. Tash jena në finale Champions League-s me Manchester City-n. Falemderit që më keni këshyrë, tjem. Nesër e qesëm sezonën tjetër, do me thonë. Qesoj karierës. Ne, do me thonë nesër, na vjen neve në ekip. Vesht ju kalëzaj qëfar lejtar, kur ti nesër live, kanë më në orë në ekip. Për do që nuk e din, për shemëll, për Dujeva Gaming që nuk më po. Vesh pak. So, nesër, na vjen në ekip Mbappe, Neymar, Dembele edhe Ter Stegen. Do me thonë nesër edhe qita 4 plus. Vëtë vetë apo në këshyrin, hajde për hajna koft. Koft për hajr, hajna koft. Kështu që e kena finalin e Champions League-ës. Kanë sa hen, po më thotë Arnisi. Arnis, nuk e di, nuk e di. Leje zilën shut, edhe bëma follow në Instagram. Nëse nuk më kini Instagram follow, në zakonisht e qesë në Instagram kur hi live. Kështu që shkojnë a lujna finalin e Champions League-ës me Manchester City-n. Fitore po të Raldi. Raldi sot e ke fitu një moderator man. Edhe Muhamedi. Shkojnë ati shti në kip që e dhët vet bro. Falemderit shumë djen që po heni më këshyr. O, nuk i kena mbrojcat. Me Mustafin i nga të lujt, ej. Nuk është Gomez, nuk është delikt. Që delikt e jo ti rilind? I am Joker, që so ke hi live. Joker kom hi që... Që... Prrr, që 2 orë nështë ta, 3, se di. As Hernandez, as Gomez, as Delikt. Zhegrova ka me orë me lujt në ljoj. Ja më shfar taj gore vëj. Okej. Okay. Me Mustafin, s'ki qa i ban. Me Mustafin kena me hup, kena me... Hes, po di qka me bo. Me hek, me shticit. Ho, qa vona mre? Jo, ma qfar ti hec, ik. Qfar zhegrove. Du me shticit Arons vend Mustafit, man. Se Mustafi hajgara, Mustafi e në lëmësht. Pfur. Hajde shkuj na finale, u bloku mdo këtë jem. Nos u bloku, nice. Me skip, ja me skip, no bro. No, po me skip finalen, jo. Oh. Hajde shkuj na finale. Ta isha blinje pa qaratën. Hajde shkojna. Hajde
Opa, kënë e kambe, Sterling. Sterling e ka fitu topin e ort. Do me thonë për momentin Sterling e lojtari maj fort të vitin 2022. Nice, Erling Haaland. Prej FIFA 16 po të gjokerit këshyri. Gjoker të mojnë men, man. Të mojnë men, man. Nickname-in të mojnë men. A besën që ma e fort ke Barcelona ma herët. Shumë fort e lujke se që ke Manchester City. Oh, gabim e bona. No, man. No, bro. Ma. Hajde Aron. Far shute, ja. Hajde, bravo. Fall. Ej. O, çfarë shuta, man. A keni qef mun po të bëllaj stream gëtë odjem? Po më nuna me botrika, ja kom njësë më nuna me botrika. Nice, që botoni për gëto? Fortnite, ja ma Fortnite. Ja ma Fortnite, farte, Fortnite, i kom do V-Box, a im ka du mi bu giveaway. Se s'lui Fortnite, o bu bajat.
No, qysh mre e hupa qëta. Hajde. Uffa. Free Fire nuk është për PlayStation, man. Mos tani Mohamed, Mohamed, se të bëj nesër, nëse nuk të bëj na sot moderator nesër kur ti live stream doja pet. Hes mos tani se nuk të harrojna. Faleminderit shumë që ke këshir. Va. Veç bënë follow faqen Instagram për në Peak Gaming edhe sarti live stream mundi me poq aty dim. Edhe mundi më më shkru për moderator për shumën Mohamed nëse dan, nëse harraj ose najsen mundi shumë shkru që aty. Far shuta man. Na pështoj Donnarumma. Vesh të ishti doletor ti është ashtë për fund. Du me shti Jan Sufatin. Du me shti Malen. Edhe qitë Palacio. Na të non sprint speedin su për besoj që kë ikonën saj fort, ha? Jasht mode, po thot. Yes, jasht mode është pak. Ho, tu le dzu komente, arrova krejt që jem të ngo. Ta është marrës gol, edhe unë e le dzoj komente apet. Far shoot in brojtësja. A doni me po ato kure fitoj kupën, a doni me hek. To e marrë kupën e Champions League-ës.
Hej, shtash më ka gju Manchester City, ja. Hajde malle në ki shpejtësin. Fotja sprint. Nice. Nice, dude. Besoj që fitova si t'luj. Para me notash vitin tjetër me Mbappen edhe me Neymarin, ej. Po besoj që veç skip mja fut këtë lojve, unë e këmi fitu lojt. Bojna pak ai gore tash. No, mërë e paso ma mirë. Kila. Ah, oh, çka hupan së fati, men. Pse ka të çshë ki emrin? Man, për kësi sen e shkrujëm. Për kësi sen e shkrujëm në Instagram, bro. Se këtu sun ta kallëzoj se sun ta shkruaj se sun bëj kur gjë heq, apo kupton? Në Instagram kom vakt në ta shkruaj me bëj gjithçka. No, çfarë gole. Pa lidhje, 3-0 Hollandi 2 gola ngark. Besoj që Hollandi sezonin tjetër ka më kon top gollashnos. Haaland Mbappe, py çfarë lojtar. A dhe një hat-trick? No. Dja ma besoni që jëm und bre, qëta është kontrolirë në kësha hongër, me ndëgju se me kretë. Nice! U kry! Ti vënë ndëgju se të angoj muzikën se... Unë pëlqenë muzika, veç shiqion e tash. Jo, bljolla. Djem, faleminderit shumë. Faleminderit Rald. Faleminderit Taulant. Faleminderit Hip Hop. Faleminderit Arnis Endrit. Kush është tjetër nuk pisho. Kupën është të ngre Alex Tedes. Që Arnisi pëmon men që Kim Pembe në kena post në kip. Arnis, falënderit men. Pëdujev Gent, kusho Gent i Pëdujev. Falënderit e Pëdujevës. Kur kimi hi Aped Live. FIFA nesër e keni sezonën tjetër me Milanën. Do me thonë me Milanën kena me lua Aped nesër. Qështu ka nora 1, 2, 3. Veç bëma një follow në Instagram. Instagramin e kam prn.gaming edhe në Instagramin e postoj kur kam e hi live. Kështu që djem
Shumë faleminderit për kredve. Ah, okay, faleminderit gjend pro. Që kjo është ekipa Shkodrana Mustafi ka fitu Champions League. Hey, hajde këtë gëzuar. Vesh të bëj një intervjistë edhe penali. Faleminderit Olan, shimi men, faleminderit shumë. Kalon e mirë djem, se penali live streamin.